Qershori po njeh një zhvlerësim më të madh të euros kundrejt lekut që vjen si një reflektim i ofertës së lartë të monedhës së përbashkët në treg. Sipas ekspertit të ekonomisë Elvin Meka, paratë e hedhura për fushat elektorale janë një element ndikues, shtuar kjo edhe me dërgesat e emigrantëve dhe stopimin e kreditimit të biznesit të madh. Paratë mbetura në banka nga moskreditimi në euro po hidhen në treg, duke rritur ndjeshëm ofertën e monedhës së përbashkët. Kjo është vetëm njëra nga, më mirë themi, efektet ose një nga faktorët që ndikon ose mund të ketë një efekt paktën sezonal, po bëhet paktën në rreth 6 muaj ose më shumë që bankat nuk kreditojnë biznesin e madh i cili merr huan monedhë të huaj, gjë që nëse do të ndodhte, do të mund të lehtësonte ose të absorbonte këtë pjesë të shtesës në treg të monedhës huaj. Në vitet elektoral 2013-2015 euro nuk ka njohur të tillë zhvlerësim. Profesor Meka thotë se duhet ndërhyrja e Bankës së Shqipërisë, teksa fluksi i investimeve të huaj në 1 miliard euro janë shumë para për tregun shqiptar. Pra nëse marrim një vit kalendarik, kemi një fluks të shtuar të investimeve të huaja, të cilat kanë tejkaluar paktën shifrën 1 miliard euro, gjë që për tregun shqiptar, ekonominë shqiptare është një masë e madhe parash, e cila në kushtet kur nuk kemi një objektiv të shpallur nga ana e Bankës së Shqipërisë për të ruajtur dhe mbrojtur vlerën e monedhës. Eksperti ekonomist profesor Elvin Meka shton më tej kur thotë se element ndikues është edhe plani i Bankës së Shqipërisë për dhënien e kredive në lek, duke ulur ndikimin e euros. Investimet e huaja ose fluks të shtuar të turistëve të huaj, sidomos jemi edhe në pragë të sezonit verës, kam përshtypjen ose jam i mendimit që do të presim të shikojmë një ndoshta një zhvlerësim ende të mëtejshëm të euros, nëse nuk do të kemi ndonjë ndërhyrje taktike nga ana e Bankës së Shqipërisë për të stabilizuar ose për të përcaktuar një nivel caktuar tej të cilit monedha euro nuk duhet bjerë. Fluksi i turistëve që priten këtë sezon për ekspertin Meka është një tjetër element që do të çojë në zhvlerësimin edhe më të madh të euros deri në shtator.